Dita e zakonet e këtij vendi janë trashëgimia e pasunia që na e lënë të parët tonë. E na e kemë dhënë besën që kemi me jetu e me punu me faqe të bardhë. Gjithmonë me shikim ka e ardhmja, me punë për kushtim e vëmendje ndaj detajeve, për rehatin e sigurinë së secilit. Angazhimi i pandalshëm e përkraja në çdo moment është vlerë e nderë për ne. Që çastet më të lumtura në jetë, ti ndajmë më dashurinë. Me ata që gjithmonë qëndruan pranë nesh, e ishin pjesë e suksesit tonë. E këto çaste i kthejmë kujtimet paharrueshme. Tradita vazhdon, e besën e mbajmë, brez pas brezi. Universum po vjen me shumë programe të reja. Infermieri, fizioterapi, estetik dhe higjien dentore, dizajn grafik, dizajn mode, gazetari digitale, siguri kibernetike, shkenca kompjuterike, biznes dhe menajment, juridik, shkenca politike, gju angleze, gju gjermane. Apliko online për studime. Universum, universi mundësive. Të punosh në sektorin e ndërtimit në Kosovë, në kupton të jesh në rrezik të vazhdueshëm për jetën. Ky zanat është bërë shkaktari 10 vdekjeve në vend, të cilat kanë ndodhur në rrethana të ndryshme. Një punëtor, relativisht i ri, është moshë më re, rrezohet për një lartësie jo të madhe në pejzaj, një lartësie jo plota 3 metra, dhe përpasoj pas disa ditë një ndekë. Për këtë rrezik shmëri, qashtë sajën fajtori institucionet shtetënore, fajtorët dhe pronari kompanisë, po dhe vetë punëtori, pasi që fundi funit shpeshëre kemi të lashe dhe me veshë uniformës të punëtorëve, pasi që ata nuk i veshin gjë se janë shumë drona. Se në kantierin e ndërtimit mund të ketë gjithçka. Aty nuk punohet, si me thonë, me mjetet të buta, po punohet me mjetet të forta. Kështu që edhe rreziku është, si me thonë, ma afër se sa këmisha e trupit, kur të punohet, sidomos në objektet të larta. Shpeshherë e hasim në situata ku investimet në siguri i shohim se një element material, mirë po praktikisht investimin në siguri është një investim në kompanie. Siguria në punë ndodhet në një pozitë mjaft kritike. Kjo për faktin se nuk janë të rralla rastet kur përfundojnë me fatalitet. E kryesisht, këto raste ndodhin në sektorin e ndërtimit, ku punohet pa pajisje mbrojtëse e nuk ka siguri të mjaftueshme të vend punishtës. Por cilat janë faktorët që ndikojnë që punëtorët të humbin jetën në vendin e tyre të punës? A ka faj për këtë pundhënsi, menaxhmenti, të cilët nuk kujdesen sa duhen për sigurinë e punëtorëve në punë? A kanë faj vetë punëtorët të cilët në rastet shpeshta nuk i bartin pajisjet e tyre mbrojtëse? Çka duhet bëjë shteti dhe a duhet të rrisë kontrollat inspektorati punës? Për këto dhe shumë pyetje tjera do të tentojmë të japim përgjigje në dokumentarin e përgatitur nga Expose për sigurinë e punë dhe rastet që përfundojnë me fatalitet. Bazuar në të dhëna zyrtare, vetëm në 5 vite të fundit, kanë humbur jetën 78 punëtorë, derisa kanë qenë në vendin e tyre të punës. Por ky numër besohet të jetë më i madh, nëse mirën për bazë edhe rastet e paraportuara në institucionet përgjegjëse, të cilat janë mbajtur të izoluara për shkaqe të ndryshme. Ekipi Expose gjatë kësaj jave ka dalë në terren për të parë nga afër kushtet në të cilat punohet në sektorin e ndërtimtarisë dhe ka vërejtur se ka mungesë të masave të sigurisë në disa kantinierë ndërtimi në Prishtinë. Për më keq, një pjesë e atyre punëtorëve që punojnë në këtë zanat nuk bartin as pajisjet mbrojtëse, ndonë se janë duke kryer detyrat e tyre në lartësi prej 10 rakatëshe.
Pamjet ne vijem, pasqyroj nivelin e lartë të rrezikshmëris, me cilët, ndoshta dhe pavedije, përballen punëtorët e ndërtimit. Kushtet janë një të mira, vetë fakti kur ne mund dalmi në teren dhe shohmi që mbi 70% kompanive nuk e respektojnë ligjin mbi sigurinë dhe shëndetin, punë banë me dije që punëtorët nuk janë mirë, por për këtë rrezikshmëri qaq sa janë fajtorë institucionet shtetënore, fajtorë është edhe pronari i kompanisë, po edhe vetë punëtori, pasi që fundit shpeshëre kemi të lashe dhe me veshje uniformës të punëtorëve, pasi që ata nuk i veshin gjë se janë shumë drona. Dhe ma në përgjithësi me një numër të vogël të inspektorëve, rreth 28 inspektorë, të cilët kanë me mbikëqyrë edhe ligjin e punës dhe ligje tjera, po edhe ligjin mbi sigurinë dhe shëndetin punë, po themi inshallah në rand pari lutje Zotit, pasi që institucionet nuk mund bëjnë gjë as sa do të më bë. Kemi raste kur njerëz kanë shku kanë bërë vetvrasje prej ndërtesave të larta tash në që po ndërtohen. Po kjo është një tregus që atje siguria është zero. Sepse nuk mundet dikush me u fut në një kantier ndërtimi sikur të futet në një park. Nuk mundet dikush ngjitet kateve të një ndërtese e cila po ndërtohet sikur po ngjitet thua aty në qendër tregtare. Do thotë, do të ketë disa filtra për me u fut në një kantier ndërtimi. Kemi pas raste ku kanë mbetë gropat e hapura, ka fillu ndërtimi, ka mbet grupa open, ka dështu investitori, ka lënë ashtu dhe kanë humbë jetë fëmijët, të cilët janë fut brenda. Do të thotë, siguria në këtë fush është shumë e vogël. Për një ekspert të sigurisë dhe shëndetit në punë, janë katër faktorë të cilët ndikojnë që punëtorët të përfundojnë me fatalitet. Kemi menaxhmentin se faktor ky që do të thonë zhvillimit në programin ose në fuqi e ullhejtë ndërmarrje, e kemi pajisjet e punës, do të thonë jo duhna ose jo të përshtashme për zhvillimin e kapaciteteve punuese, kemi ambientet punuese edhe se pjesë e katërt e kemi e sillen njerëzore. Kur jemi te kjo e fundit na del që dikon përmije 50% të rasteve të cilat konkretisht aludojnë ndajt 70% që ty ne vjen se rezultati i kësaj. Kur jemi te niveli i shkeljeve, domethënë ose sillës njerëzore, shumicën e rasteve aludojnë te programet e jo duhna, këto i përfshi këto sistemet e menaxhimit të rrezikut mbrana një ndërmarrje, sistemet e menaxhimit të sigurisë në sipërsi e kërkesave ligjore këto mbanin tonë, po të përfshi edhe standardet ndërkombëtare, të cilat janë praktika të mira për zhvillimin e këtyre kapaciteteve, po jo vetëm kjo. Këto kemi të bëjmë edhe me një kontroll jo adekuat, domethënë sistemit mbranshëm të menaxhimit në një ndërmarrje. Këta janë disa pika kyçe që e karakterizojnë këta faktorë të rrezikut, cilët praktikisht ne po na ndodhin edhe lëndime, vdekje mbanin e punës, ose edhe po na gjenerohen smundje profesionale. Kur flitet për shifrat e atyre që kanë përfunduar me fatalitet, të dhënat nuk janë të vogla. Përkundrazi, ato konsiderohen të jenë mjaft shqetësuese. Realisht mund të themi se faktori njerëzor është mbi 70% të rasteve që humbin jetën punëtorët në sektorin privat të Kosovës, sepse jetën e humbin edhe në Gjermani edhe në Zvicër ku të qoftë që ligji me përpikrisë zbatohet, po tek ne në 70% të rasteve pa kujdesia dhe mos interesimi e bojnë këta që vinë deri dhe këtu. Dhe ne kemi këtu përpara një statistikë të punëtorëve, të cilët fatkeqësisht deri më tash, sidomos në vitin 2018, kemi pasur rast jashtëzakonisht shumë të madh, 27 punëtorë kanë humbur jetën. Në vitin 2019 ka pas një ramje dhe në vitin 2020 po një ramje, në vitin 2019 i patëm 17 raste, në vitin 2020 patëm 15 raste, në vitin 2021 patëm 14 raste, ka orë deri të rasti ramje, dhe zotit që vije gjithëherë të ramje atyne, për kryesisht ka ndiku edhe pandemija, për cilën shumë kompani nuk kanë punu edhe, kjo ka qenë, po thajmë, në efektin pozitiv të këtë. Por fatkesisht në vitin 2022 deri me tani kemi 5 rastit vdekjeve në vend të punës, jo gjithëherë janë vetëm punëtorët e ndërtimtarisë, por ka edhe punëtorë të ndryshme të cilët humbin jetën edhe brenda lokale të tyre duke punuar edhe si kamarierë dhe si punëtorë, po thamë të mirëmbajtjes objekteve të ndryshme dhe fatkeqësisht po thamë ky vit ka nisë jo mirë.
Gjatë 3 muajve të parë të këtij viti, Inspektoriati Punës ka nisur një aksion të kontrollimit të vendpunimeve, ku në disa raste kanë përsëritur inspektimet për shkak të mangësive që kanë pasur pundhënësit në raport me ligjin për siguri dhe shëndetin e punë. Këtë 3 muaj vonë që shkoj, kemi realizuar 826 inspektime në tërsi, inspektime të planifikuar. Dhe nga këto 826 inspektime, 244 për tyne janë përsërit përshka këtë mangësive që kanë pas pundhënësit gjatë inspektimit në raport me ligjin. Dhe ka shi këtyne vërejtjeve që kanë marë si pasoj e paregullësive ekzistuese, pra janë realizuar 244 inspektime të serishme për të vërtetu a janë eliminuar ato paregullësit e konstatuar me rastin e inspektimit të rrugë. Ndërsa një numër jo i vogël, po kushtimisht ta qoj një numër gogjaj ma, i ankesave të palve është në këtë 3 mujarë. Pra kemi dikun 578 ankesa që kanë trajtuar inspektorët të punës dhe i tash. Dhe përveç saj kemi pas edhe një numër të konsiderueshëm të inspektimeve të jashtëzakonshme, pra raste aksidentale, që kanë rezultuar me një vdekje dhe i tash kemi në vend punës. Dhe kemi diku na përsisht 68 aksidente, qoftë të leta, qoftë edhe të rënda. Pavarësisht inspektimeve, dukshëm i vogël është numri i gjobave që ka shqiptuar Inspektoriati Punës për këtë periudhë, të cilat kanë për qëllim vetësimin dhe parandalimin e aksidenteve apo rrezikimin e jetës në punë. Deri tash, më rezulton që bazuar në raportet që i kanë dorëzuar në qendër, kemi 6 gjoba të shqiptuara. Që nuk do të thotë që edhe pjesa tjetër nuk është në proces, mund të shqiptohen gjoba në bimë e sipër. Vlera e gjobave të cilën e shqipton Inspektoriati Punës vlerësohet të jetë mjaft e vogël, çka konsiderohet të jetë problem kyç. Në realisht, në moment kur ndodh rasti, Inspektorati i Punës shkon dhe e bën vlerësimin dhe Inspektorati i Punës se ka të drejtën të jashtëshqiptoj dënimit të kompanisë për një performë mës pajisjen adekuate të punëtorit me mjetet e mbrojtëse. Domthonë kompania merr një dënim çfarë ata e caktuan me cilën shumicën e rasteve ne absolutisht nuk kemi të kënaqur pasi që ka humbi jetën një punëtor në kompaninë Bektelenka dhe Inspektorati i Punës e dënon kompaninë me 2-3 euro që një farfone po them është diçka tepër çeshake. Por pas raportit zyrtar të inspektoratit, raporti për cilët në gjykat dhe pasaj gjykat a vendos për rastet tyne. Mbaj men ka qenë një rast në Prizren ku pa të vdek një imitur i cili po punonte në një kompani e cila prodhonte styropor mduket edhe ka qenë duke e vozit një prej atyre mjeteve të cilat bojnë bartje mbrenda fabrikës edhe më pas i është rëzu diçka e tillë edhe pat përfundu me fatalitet. Edhe mbaj mend dënimi ka qenë diku 2000 diçka euro nga inspeksioni i punës. Ky është problemi. Para se të kalojmë tek trajtimi ligjor i këtyre rasteve, le të kthehemi edhe një herë në fillim për të kuptuar më mirë shkaqet për të cilat ky zanat solli vdekjen e 10 punëtorëve. Një rast të tillë kemi pas para disa ditëve që rasti është në trajtimin sipër. Një punëtor relativisht i ri, është moshë e re, rëzohet për një lartësie jo të madhe në pejzaj, një lartësie jo plota 3 metra, dhe përpasoj pas disa ditëve gjonë dhekë. Që me këtë duhet të them që pavarësisht asaj që parë lartësie është, shpesh ndodhe dhe në lartësi matë vogla, më varët për i pozicioni që parë bjen, mund me pas pasojat madhe. Mos me neglizhu asni herë dhe në asni mënyrë sigurinë e vetë edhe sigurinë e të. Në kantierin e ndërtimit mund të ketë gjithë shka. Aty nuk punohet, si me thonë, me mjetet të buta, po punohet me mjetet të forta. Kështu që edhe rreziku është, si me thonë, ma afër se sa kmisha e trupit, kur punohet, sidomos në objekte të larta. Kushtet evidente, ato që ka janë evidente që neve
na interesoi njën ta kenë skelerin e vendosur. Një të regull që mundësia e aksidentimit pe i ramin skelerësia të eliminot, të mbyllën hapsirat ku punëtorët mund të binë poshtë. Kjo nuk do në shumë investim të madhë, kanë mjetë e kanë mundësi, pajisja me rrip sigurije për ata që punojnë në lartësi më të mëdha, njësisht krijohet një kulturë që nuk është marrë mu lidh, edhe me dhe pru një të sigurt, sepse një rrip i tillë i sigurisë shpesh në një blerë shumë të vogël, po pushton jetë. Prandaj, kërkush nuk duhet ta neglizhoj rrezikun para një investimi kaq të vogël. Në një ndërmarrje, pa një sistem të sigurisë, domethënë ne veç në start po çalohen situatat. Ne shumë herë kemi hasur në keq kuptime dhe interpretime këtyne situatave, mrena për mrena njerëzve kompetent ndërmarrjes, mirë po edhe magje, mirë po vlerësimi i riskut është një prej faktorëve kryesh. Mirë po vlerësimi i riskut nuk gjen zbatim asnjë një herë të plot nëse së kemi një sistem, domethënë sigurisë. Sistemi i sigurisë e garanton kontrollin, ndarjen e përgjegjësive, ato përgjegjësie janë të qarta dhe të qasshme për secilin individ i cili gjendet për një arsye apo një tjetër mrena për mrena një strukture organizative. Edhe kjo e jep një bazë të fortë të asaj që me menaxhue mas me orderit e problemet e aksidentet ose incidentet cilat praktikisht neve veç po na ndodhen në terren. Ndërtimi jo nuk është vetëm ndërtimi ndërtesave të larta që i shohim nëpër qytete të mëdha, mirë po janë edhe shtëpi të vogla, ndoshta ato që i quajmë na si magazinat shtëpisë, shupa, të cilat janë 2-3 shok familjar që e kanë një kompani jo formale të paregjistruar, të cilët gjithmonë kanë punu si murator edhe punojnë nëpër, si më thonë, zona rurale jashtë syve të publikut të gjerë, jashtë syve të inspeksionit, jashtë syve të institucionëve, edhe atje kanë ndodhur aksidente edhe me fatalitete të cilat nuk janë të raportuara, sepse e kanë pa, ka ra, ka vdek edhe ka përfunduar me kaq. Kontrolli përbën një rol shumë të rëndësishëm, dhe më thonë zbatimin e masave të sigurisë mrena për mrena një ndërmore ose një organizate kudo që i zhvillan kapacitetet e saja. Qka është e rëndësishme në kodër kësaj, është se legislacioni jonë e ka një bazë të mirë juridike, që nëse veç e praktikojmë teren, neve na jep një mundësi të jashtë zakonshme për mi menaxhu këtu, ose me zhvillu një kontrol, ose me i zhvillu fuqi të thejtëse ndërmarrjes me qëllim të arritje të cakut për çka dhe kemi nisë procedurat e punës. Po së vëzoj, kemi për shembull sot legislacion ku kemi njerëz kompetent, certifikohen se rezultati kësaj, edhe krijohet një mekanizëm i mbrëmshëm i vetëdijësimit, edhe përmes kësaj një mbikëqyrje më e thotë kish me qenë diçka shumë efektive për secilin rast. Dhe rastet konkrete qëllët veç po ndodhin në vanin tonë, po është pikërisht kë problemi kryesor i mos shtrirjes kësaj fuqi ose këtij sistemi të sigurisë. Ky ekspert i sigurisë dhe shëndetit në punë, i cili tashmë ka themeluar edhe një qendër trajnuese për të shmangur rreziqet në punë, pretendon se investimi në siguri nuk duhet shihet si mjet material, por si investim kompanie, në mënyrë që kur të ndodhen në situata të pafavorshme, të dinë të ballafaqohen me to. Në vendin tonë janë krijuar, domethënë, ndërmarrje të jashtëzakonshme me staf të jashtëzakonshëm, unë mendoj ashtu, dhe cilat po japin kontributin maksimal me qëllim të uljes, domethënë të efekteve të rrezikut që kishin më përfaqësuese më ataku me punëtorët ose në përgjithësi me njerëz nivele ndryshme të punës. Aja që ka është e rëndësishme në kodër gjithësoj është se sot kemi qendra trajnimit, cilat konkretisht jemi edhe njënë për tyne, cilat organizën me staf shumë profesional, dhe me thonë nivele ndryshme trajnimeve, të i përfshije ato bazike, specifike, ma ndje tani trajnime profesionale që janë kështë i regulores ose ligjit posaqëm për siguri dhe shëndetin punë. Dhe me krijimin e kuadrove të reja, ne kemi mundësinë me orderin të një pozicion i mirë i ngritjes vetëdijësimit. Shpesh herë hasim në situata ku investimet në siguri i shohim si një element material, mirë po praktikisht investimi në siguri është një investim në kompanie, kur kthehet gradualisht me vetëdijësime, substancialisht, kur ne ballafaqohemi me një situatë të rrezikshme.
Megjithatë, kur flasim për angazhimin e inspektoriatit të punës, nuk mund të anashkalojmë faktin se ky institucion përballet me një numër të vogël të inspektorëve, çka ndikon edhe në performancën e uljes të tyre. Aktualisht janë të angazhuar 25 inspektorë, të cilët kryen inspektimin e lëmitë ndryshme në mbar territorin e vendit. E nëse bëjmë një përllogaritje të thjesht, me rreth 70.000 ndërmarrje sa janë të regjistruara, i bie që një inspektor të inspektoj 2.800 ndërmarrje, çka është papërballueshme për të mbajtur situatën në kontroll. I njëjti inspektor kryen inspektime edhe nga njëra lëmi edhe nga lëmia tjetër. Pra edhe nga marrëdhënia e punës, nga realizimi i drejtave sociale të punëtorëve në vend punës, po edhe nga mbrojtja e jetës dhe shëndetit tyre, kushtet të punës, ambientit të punës në tërësi. Spit në veti, kjo kapacitetet tona njerëzore po i përsërisim shumë herë, që janë shumë të vogla në raport me vëllimin e punëve, në raport me kërkesat që shtrohen para inspektorit punës, me numërin e madh të ligjeve dhe akteve nënligjore që mbikëqyrin zbatimin e tyre, me organizimin tonë, me qasjen tonë, me shpërblimin tonë, me logistikën fundjo që kemi, me pajiset fillestare për punë, për vetë inspektorat e tjera, tjera. Pra kemi sfida nga më të ndryshmet, të cilat në një mënyrë ose tjetër ndikojnë dhe krijojnë rrethona të papolitshme për kryer detyrën mirë efikase. Me të përfunduar punën inspektoriati, lëndët dorëzohen për trajtim në institucionet gjyqësore, ku në shumicën e rasteve mbesin të pazgjidhura nga ana e tyre. Bazuar në të dhënat që ka siguruar ekspoze nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës, lidhur me rastet e sigurisë dhe shëndetit në punë, delse pjesa më e madhe e lëndëve të planuara për trajtim kanë mbetur pa një vendim të gjykatave. Në vitin 2017, nga 703 lëndë që kanë qenë e trajtim nga gjykatat për veprën penale kundër sigurisë së përgjithshme të njerëzve dhe pasurisë, janë zgjidhur vetëm 214, derisa 488 lëndë kanë mbetur të pazgjidhura në këtë vit. Edhe në vitin 2018, nga 702 lëndë që kanë qenë e trajtim nga ana gjykatave për veprën penale kundër sigurisë së përgjithshme të njerëzve dhe pasurisë, janë zgjidhur 230 lëndë, derisa 471 të tjera kanë mbetur pa u zgjidhur, rrjedhimisht pa një vendim gjyqësor. Në vitin 2019, nga 757 lëndë që kanë qenë e trajtim nga ana gjykatave për veprën penale kundër sigurisë së përgjithshme të njerëzve dhe pasurisë, janë zgjidhur vetëm 265 prej tyre, derisa 491 lëndë kanë mbetur pa u zgjidhur. Për performancën e dobët e trajtimit jo dinitas të këtyre rasteve, flasin edhe aktorët e këtij dokumentari. Se e marrim që në një rast i vdekjes të një punëtori mund zgjat me 6-7 vite, gjithëherë këto raste shkojnë në favor të kompanive pasi lënda vjen duke u vjetruar dhe në një farë formë amortizohet. Dhe asnjëherë, po themi, familja e punëtorit nuk merr, edhe pse po themi kështu, nuk është kurgjë që atë mbulon me çfarë do mjete monetare, por spakut fakti i amortizimit të lëndës shpesh janë në raste që sharake ku i bie që të financojnë këto familje. Nuk ka pas ndonjë lajm ndonjëherë që ka bërë dallimin për dënimin e një kompanie apo të një investitori apo një përgjithësi të kantierit ndërtimit, i cili ka qenë fajtor për vdekjen e një punëtori. Shpesh herë kemi pa raste kur familja e mbetur e të ndjerit ka bërë marrëveshje me kompaninë ku ka punu, i kanë ofruar një rrogë, si më thonë, jetësore për fëmijët që i ka lënë ose për bashortin që i ka lënë, i kanë dhuruar një banesë në Prishtinë apo në vende tjera ku ndërtojnë, edhe me aq ka përfundu, si me thonë, ajo marja vesh mes familjeve. Po kemi rastet e tjera të cilat nuk i është përgjigj as shteti, edhe as kompania, dhe vazhdojnë tjetojnë të gjymtum, vazhdojnë tjetojnë si invalid të punës. Sektori privat i cili është edhe punëdhënësi më i madh në Kosovë, nga përfaqësuesit e organizatave që mbrojnë të drejtat e punëtorve, konsiderohet si shkelësi më i madh i të drejtave të punëtorve, ku rrjedhimisht ka edhe një nivel më të ulët të sigurisë në punë. Përveç ligjit të punës, në aspektin legislativ, punëtorët në Kosovë mbrohen edhe me ligjin për sigurinë e punë, për mbrojtjen e shëndetit të punësuarve dhe ambientin e punës.
Si pas ligjeve në fuqi, pundënësi është i detyruar të siguroj kushtet e nevojshme për mbrojtje në punë, me cilat sigurohet mbrojtja jetës dhe shëndetit të të punësuarve. Në të kundërtën, shqiptohen gjoba. Dënimet për pundënësit, për shkak të mungesës së sigurisë në ambientet e punës, si pas ligjit, parashihet të jenë nga 100 deri në 20.000 euro. Bazuar në nenin 358 të kodit penal të Republikës së Kosovës, kushdo që është përgjegjës për sigurinë dhe shëndetin e punë dhe i cili nuk instalon pajisjet mbrojtëse, apo nuk vepron në pajtim me dispozitat apo rregullat teknike mbi masat për sigurinë e punë, dhe me këtë rrezikon jetën e njerëzve ose shkakton dëme të konsiderueshme pasurore, dënohet me burgim prej 6 muaj deri në 5 vite. Dita zakonet e këti vendi janë trashëgimia e pasunia që na lënë parët tonë. E na e kemë dhonë besën që kemi me jetu e me punu me faqet bardhë. Gjithmonë me shikim ka e ardhmja. Me punë për kushtim e vëmendjen ndaj detajeve. Për rehatin e sigurinë së cilit. Angazhimi pandalshëm e përkroja në çdo moment është vlerë e nderë për ne. Që qastet ma të lumë të na njëtë, ti ndojme ma të dashtunit. Me ata që gjithmonë qëndrun pra nesh, e ishin pjesë e suksesit tonë. E këto qaste i kthejmë kujtimet paharrueshme. Tradita vazhdon, e besën e mbajmë, brez pas brezi. Universum po vjen me shumë programe të reja. Infermieri, fizioterapi, estetik dhe higjien dentore. Design grafik, design mode, gazetari digitale, siguri kibernetike, shkenca kompjuterike, biznes dhe menajment, juridik, shkenca politike, gju angleze, gju gjermane. Apliko online për studime. Universum, universi mundësive.